Хирургу и нюхур шчиптар Илир Хасани канюляем тамир про пациентет нга Маседония, че воен нга проблеме куризоре. Айне башконим ме хирургун Ефам Шумтурк Уфука Денлы, кана реализуар пар херта пар нашкуп нью интервеним хирургикал тцилин пациентет нга Маседония, деретани эште дашур такруен на Турчи, осен на ндоньо вен тетер яш Маседонис. Бэд фиал пар коригим та деформитетеве та шкалдос шум та лар де лигиде, тот на декларатан пар лямтава Мьеку Хасани. Бъдет фиал пар коригимет деформитетеве та цилят вртет нук бахен на Република на Македонис, деформитетет та цилят ян та шкалдос шум та лар, на деформитетет та цилят ян лигиде. У духе та бахет та си теми не остротоми, осе тюмие е коризит, пар та мунд та дрит, че та дритоха. Пан руши интервенимет, të skoliozave, të cilët janë më të thjeshta, ne i performojmë në Republikën e Maqedonisë dhe mundohemi çdo ditë më shumë që të zgjënojmë diapazonin e intervenimeve të korrigjimit të deformiteteve. Po përveç asaj, gjatë, si e tha edhe vetë profesori, gjatë qëndrimit të profesorit, do të thonë këto 4 ditë, kemi bërë dikon rreth 8 operacione, të cilët janë operacione jo më të shkurta se 4 deri në 6 orë, të cilët janë të lidhura me përgatitje shumë të rëndë preoperative, me do me thënë me një përcjellje shumë të kujdesshme postoperative dhe me një trajtim shumë të veçantë të teknikave kirurgjikale në të cilët edhe profesori jep edhe ne marrim. Edhe profesori nga Turqia shprehet i kënaqur me realizimin e këtij hapi revolucionar për mjekësinë në Maqedoni. Ai premton se do të jetë i gatshëm të ndihmoj klinikën e kirurgjisë në Shkup dhe pacientët në Maqedoni sa herë që kërkon nevoja. Well, this time we did Kësaj radhe kemi realizuar intervenim në disa raste shumë të rënda të deformiteteve të shtyllës e korizit, të cilat ne i quajmë skoliozë dhe kifos. Këto deformitete zakonisht paraqiten te pacientët adoleshentë. Gjithashtu realizuam intervenim edhe në një rast shumë interesant të tumorit të pelvikut. I have been coming here last 2 years. So every time when I come back again, kam ardhur këtu 2 vitet e fundit. Dhe çdo herë që vi, vërej disa zhvillime, disa përmirësime në kontekst të sallës së operacionit, përgatitjes së pacientit dhe gjithashtu teknikave kirurgjikale që kolegët e mi i bën këtu. So the surgical techniques that my colleagues are performing here, so it's improving and getting better and better every day. Gjendja përmirësohet dhe bëhet çdo ditë më e mirë. Kemi lidhje shumë të forta këtu në shtetet ballkanike, sidomos me Turqisë dhe Maqedonisë. Në çdo kohë që më thrasin, nuk hezitoj as pak të vi për të ndihmuar. Kjo është si të them, i ndihmoj pacientëve të mi në Turqi dhe nuk ka dallim edhe për pacientët e Maqedonisë. Kurdo që më thrasin, unë vi. Nga ana tjetër, Hasani paralajmëron se në bashkëpunim me profesorin Aydın Lë, klinika në Shkup do të aplikojë së shpejti edhe teknika tjera të avancuara që deri tani nuk janë aplikuar në Maqedoni. Qëllimi është që të përfitojnë pacientët, thekson ai. Prej në periudhën kur jam unë edhe drejtori klinikës, kam formuar një farqëndrim që çdo muaj në klinikën tonë të jetë një vizitor i jashtëm. Edhe këtë standard po mundohem këtë tempo, po mundohem të ambaj, sidomos këtë vit prej se kur kam qenë, jam emruar si drejtori i këti institucioni, të folim vetëm për traumatologjin, mës të diskutojmë edhe për 4 klinikët e tjera në të cilët binë në ambrelën time. Shpërndarja dhe shkëmbimi i dijes dhe energjis mes njerëzve është shumë i rëndësishëm për zhvillimin shoqëror. Aplikimi metodave të këtila është një lajm i mirë posaçërisht për pacientët me kushte të rënda ekonomike, duke pasur parasysh se bëhet fjalë për operacione që kushtojnë shtrenjt dhe të cilët duhej të presin mjetet e fundit shëndetësor për të operuar jashtë vendit.